nderuari kryetar, i nderuar kryeminister, kabinet qeveritar, të nderuar deputet. Unë kum propozu vetëm një amandament, kum mujt me propozu 10 si amandamente. Të cilë lutëm të dëgjojmë propozimin, ju lutëm. Edhe me propozu ndërtimin e rrugve, kanalizimeve, qerdheve, shkollave. Po kum propozu vetëm një me vetëm një qëllim, sepse është interes nacional dhe jetik. Nuk e kom pas qartë, nuk e kom qartë, si ka mujt Komision për Bugjet Financa me një ngritje dorës, me refuzu këtë amandament kur në pyetje është rrezikimi i shëndetit publik. Nuk e kam qëllim me akuzu as këtë qeveri, as ato të kalume, as atë jetën kalura, sepse ndërtimi i depës qendrore për të Barnave është ndonë një hapsir në ndërtesën e ish i rilindjes, para 10 viteve, pa jo orë vestu ju keqësu gjendja asoj depës ku sot Barna truhen. Do të përshkruaj gjendjen aktuale të Barnave, të kësoj depo. Në depën aktuale ka Barna që ka blerë Ministria Shëndetësisë, ka pajisje mjekësore dhe Barna të konfiskuara, por edhe pjesë të donacioneve të vendosëra në këtë depo. Ka me tona Barna me afat të skaduar, të cilat pas një kohë muën munden moshën dru në Barnat toksike. Se paku tri herë në atë depo ka pas rrjedhje të ujtë të kanalizimeve. Kom pas rastin edhe vetë të bindeme, ku ka pas rrjedhje të ujtë të kanalizimeve. Janë dy nye sanitare në atë depo. Besoni që dy vite nuk jenë funksionale. Duhet me betonu ato... A mund të mbani qëtësin, deputet? Ato dyrë. Sepse ato kundërmoni erë e paparashikushme. Këtë që për e thamë, nuk për e thamë unë si Isak Shabani, po ju kisha lutë i referoni edhe raportet të inspektoratit farmaceutiki cili konstatën sa jo dëpo nuk i plëson kushtet sot me qëndru Barnat të cilat shpërdojnë në përgjitha institucionin në Kosovë. Një dit takova një qytetare, ko jamë një milazim, e kesh një familjarë të smutë. Tha Isak përshkojmë i bledo Barna jashtë Kosovëve. Besoni se e kom shiku me i njëri. Thashtë, se po shkon? Tha, unë e kom bindin që këto Barna se në sigur të acilësure. Jëmë bindin edhe unë e kërë kom po depën që farë gjendje është që duhet me intervenu urgentisht. Për e argumentaj edhe një shembol. E takova një koleg time anestezologë. A di që ka tha? Tha, pacienti im 12 vjeqor gati më ka vdikë në salë të operacionit. Shumë tha dyshoj që ato Barna që cilat i mojnë nuk ruen si pas kriterë dhe standardeve. Këtë propozim e kumbo me vetëmi qëllim që mos me vazhdu me tutje me riziku jetën e qytetarve. Me siguri Komisioni për Bugjet e Financa ka thonë që s'ka mjetë. E di për ata për di që ka shumë kërkesa. Për e marrë veç një shembol. 800.000 euro janë të aprovura dhe të vlerësura për 3 vite me ble autoambulancën nga nivelli që ndro për një komunë. Nëse një autoambulancë blehet 50.000 euro si shka ble Ministria Shëndetësisë para disa dite, kjo do të thëtë që atë do të ble 26 autoambulancë për atë komunë. Kurse Ministria Shëndetësisë ka para po 1.350.000 euro për 3 vite me ble autoambulancë. Do me thonë 27. Kurse për një komunë, planifikohen të ndohen 16 autoambulanca. A do të ishte me mirë me i bletë 6 autoambulanca, edhe të ambulanca mjetet e tyre me i do me afru një shërbim pranë qytetarit, një dializ, sepse shumë pacient sot borten me kombi deri në Prishtin, në këto kushten atmosferike, këto rrugë grupa, besoj që me po gjendin atyre pacientve është i mirë. Ministri Shëndetësisë, shumë i dëruar, nëse zgaboj ta citoj, ka thonë se sot po kryen operacionet me robot, kurse të ne kemi listë pritjes. Pra ndaj, është fakt që ka listët pritjes, pa është marënësi me i siguru Barnat sot me jodhon atyre pacientve. Barnat sigur të cilësore për një trajtim dinitet që në pacientve. Ministri Shëndetësisë, takimin e parë që ka orë Ministri Shëndetësisë e ka mojtë me stafin, më kujtuat shumë mire ka thonë një qërtje. Unë jo marë këtu e përshëndes, me qitë një tullë. Unë e i thamë se Ministri Shëndetësisë nuk o këtu.
e ki rastin me ndërtu depon qendrore për ujtën e bardhave. Dhe me këtë ki me boni, ki me qitë një tull, edhe dhe të bësh një mur stabil shëndetsis. Po më intereson shumë, këtu kemi deputet spa ku një adhe që jenë fushave shëndetsis. Si do të veprojnë? Unë e iftoj gjithë deputetet, pa morë parasysh, të avatojnë kita mandament se kemi të bëjnë për sigurinë e bona, për fëmijët tonë, për gjithë qytetarët e Kosovës. Prandaj ju falendroj, nëse keni mirë kuptim.